që? Unë u knaqa për jashtë, ti ke gjithë tu me lexu. E, shka më vanë? Shoki mu, gjithmonë synin qenë me pas, apo këshyri shka po shkruajnë gazetat për na. Qysh jo, gazetën që këtu e moj. Allah, Allah. E kanë mledh te ujlesat i Kretës, te Greqia deme, apo dish, edhe po këqyrin që kësajne situacijat i Kosovës. As e kanë vetë, as mu. Shka kanë me vetë mu? Unë mendi, midis vjerës po shkoj në Ulqin, e jo për të qafën tak në pikë dimit atë në Junan. Allah, More shashkime, ata po këqyrin situacijat politike be. I që politikës këqyri a qefin vetit. Ta pa qyre vendi be. Këqyr ma mu. Vallaj bile, ata nuk po këqyrin me bo hazër qefin jo t'jave be. Ama Firaunski po bojnë përgatitje qefina. Shka? Ku qefinin? Nuk po gjofish ti, nano, majko, apo po fino. Hajde mëre, me shkina as në autobus nuk takona. Që, fal ma mu, ama vallaj bilaj, e ti e kojnë shumë mrapa me tebe. Ej, ata kanë konë shqiptar bre. Qyre? Unë nuk jam politikan, me që di kush është shqiptar e kush jo. Mos ma qurlo. Qyre, nështë mu, po gjofim bashkë mirë Shqipin deme letralistike. Ama, original. Disa njerëzat, edhe ma bukurishme, letralistike po flasin Shqipin, ama veprimtaria i asaj ne ka konë gabushme. Kundërshtim me vullnetat i na, i mu, i ty. Qyre? Në himshin gjina me ne, Zoti ka me atë qafën, pasha qylit. Bravo në me! Ata që në vendi, genialistike, Allah i bilaj. Qyre, qysh e kanë shku të shpia ti vete, kur ka bitis dhe me ka thajnë mbledhjet? Ah, Perëndia. Zjergjene. Pap! Ham të Kretës, i Greqiave, ham të Tiranaina. Muhalifet nuk po bon durushme, as tokës, as qilës. I drejti, daj ka me fitu. Fitushme, po, e ma pak, lollme.